Disa muaj më parë, kjo pjesë e rrugës së fshatit Fshat që lidh Matin me rrugën e Arbrit u shemb duke u kthyer në një problem shqetësues për drejtuesit e mjeteve. Vetëm pas shumë lajmesh problematike të transmetuara në media, firma Gjoka Konstruksion bëri të mundur ndërhyrjen dhe ndërtimin e një muri mbrojtës. Mirëpo ndërhyrja mbeti me kaq pasi edhe pse nuk është në një distancë të madhe, kjo pjesë rrugë ende nuk është asfaltuar. Ky segment i dëmtuar rrugor bëhet burim për aksidente të mjeteve që qarkullojnë në drejtim të rrugës Arbrit. Automjetet në këtë sens detyrohen të shmangen dëmtimit dhe dalin në krahun e kundërt të lëvizjes. Përdorrues të kësaj rruge dëshmojnë se ka patur raste që mjetet që qëndrojnë në këtë korsi të dëmtuar kanë çarë dhe gomat nga gurët e thepisur dhe gropat e krijuara në këtë kohë me thatësirë. Ata kërkojnë që kompania e cila rregulloi shembjen me nënshtresa të hedhë dhe asfaltin mbi këto pak metra rrugë në mënyrë që lëvizja të bëhet lirshëm dhe pa u rrezikuar. Kjo rrugë ka qenë vazhdimisht problematike pasi ka patur lëvizje që kur është ndërtuar në disa pjesë, kryesisht në afërsi të banesave të fshatit Fshat.